22 Marsi është një nga ditët më të rëndësishme të mjedisit dhe burimeve natyrore. Qëllimi i kësaj dite është të rrisë vetëdijen e qytetarëve për rëndësinë e përdorimit të ujit, kursimit dhe ruajtjes së resurseve të tij. Sot në këtë ditë mjaft të rëndësishme kanë qenë fëmijët e vegjël, ata të cilët kanë dhënë mesazhet më të bukura për mos shpërdorimin e ujit. Nga ana tjetër, drejtori i SHA, ujësjellës kanalizime Lezhë, Zef Maçi, i pranishëm në aktivitetin e organizuar, ka bërë me dije se qyteti i Lezhës furnizohet me ujë 24 orë, si dhe po punohet për projekte të reja për fshatrat që të kenë sistem më të mirë për ujësjellsin. Bashkia Lezhë, ujësjellës kanalizime Lezhë, në vazhdimësi është kujdesur për rrugën e burimeve ujore. Për zhvillimin e infrastrukturës ujit, rreth 50.000 banorë të qytetit të Lezhës furnizojnë 24 orë ujë pishëm. Dhe që prej tetorit të vitit të kaluar, dhe popullësia tjetër që ndodhet në zonat rurale, do të gjendet së shpejti në një projekt gjenerat të përgjithshëm për ndërtimin dhe përmirësimin e infrastrukturës ujit. Nga ana tjetër, drejtori Maçi u bën thirrje të gjithëve që të mos e shpërdorojnë ujin, pasi pa të nuk ka jetë. 22 Marsi është dita botërore e ujit. Është ditë e përcaktuar nga Organizata e Komeve të Bukura në 10 të vitit 1992. 2/3 e kësaj bote janë uji. 97% e këtyre ujrave janë ujra të krypura. 3% e ujrave janë të ëmbla. Dhe vetëm 1% e këtyre ujrave janë ujra të sigurta. Pra, është uji i pishëm. Uji i pishëm është një resurs natyror pa cilin nuk ka jetë. Prandaj, dita botërore e ujit është një sensibilizim për të gjithë qytetarët, për të ruajtur burimet ujore, për të mirë menaxhuar burimet ujore, për një edukim, për një sensibilizim të përgjithshëm, për të ruajtur këtë produkt, ka së rëndësishëm jetë, si që është ujë i pishëm. Ujë i pishëm është një produkt, monopol ekskluziviteti natyrës, për është një produkt që e balën Zotit. Është një produkt i pazëvendësueshëm. Kjo ditë është përcaktuar me rezolutën e OKB-s në 10 të vitit 1992. Nga viti 1993, kjo ditë filloi të shënohet dhe të ketë rëndësi gjithnjë e më të madhe.